Përshëndetje gjithve. Për arsye shëndetësore, kryetari i Këshillit Drejtues të Radiotelevizionit Shqiptar, zoti Kristaq Traja nuk ndodhet. Prandaj në emër të tij po e lexoj unë këtë përmbledhje të raportit. Raporti i Këshillit Drejtues i Radiotelevizionit Shqiptar ka paraqitur në kuvend përmban. 1. Një raport i gjerë e të holësishëm ekonomiko-financiar. 2. Raport i njësis teknike e cila ka vijuar me investimet në prodhim e transmitim. 3. Një analizë mbi njësin e lajmeve dhe të emisioneve tematike në përgjigje të platformës editoriale, por edhe kërkesave dhe shqetësimeve të popullatës. 4. Një këndvështrim të gjithanshëm lidhur me programet në kanalet generaliste dhe tematike, të cilat gjatë këtij viti jo vetëm janë shtuar në sasi, por kanë pësuar edhe një transformim cilësor si një domosdoshmëri për t'ju përgjigjur jo thjesht kërkesave në rritje të publikut. 5. Raportet e qendrave vendore audiovizive, drejtorive dhe departamenteve të tjera, angazhimit cilave është harmonizuar gjithnjë më shumë me njësit bazë. Raporti i Këshillit Drejtues i Radiotelevizionit Shqiptar ka paraqitur në kuvend i bën një analizë të zgjeruar punës një vjeçare të këtij institucioni. Unë nuk do të përsëris ato që janë thënë gjëre gjatë aty, por do të përqendrohem në disa pika që për mendimin ton përbëjnë arritjet dhe problematikat kryesore të radiotelevizionit shqiptar gjatë veprimtarisë së vitit 2019. Krijimi i platformës publike televizive, padyshim është një nga arritjet më të mëdha të punëson që po shoqërohet me krijimin e platformës së programeve tona në radio. Deri para pak kohësh kjo ishte një gjë e pabesueshme, edhe për zërat më optimist dhe më dashamirës. Bashkë me të, në mënyrë të natyrshme, është arritur profesionalizmi dhe cilësia që ka ndikuar drejt për së drejti në shtimin e shikueshmërisë dhe të besimit të publikut. Një nga arritjet më të mëdha të radiotelevizionit shqiptar është se tashmë ne kemi një radiotelevizion të pavarur e të pamshëm. Lajmet dhe emisionet janë të balancuara dhe në rritje të vazhdueshme të cilësisë së tyre profesionale. Mendimet e kundërta kanë gjetur vend pa kufizim nga censura politike. Menaxhmenti i RTS-s është i distancuar qartë dhe prerë nga programacioni. Liria krijuese është e garantuar. Respektimi i rregullave dhe parimeve editoriale është kthyer në normë. Panësia dhe pavarësia e radiotelevizionit shqiptar tashmë është një fakt i njohur kombëtarisht dhe ndërkombëtarisht. Mos ndoshta nuk dëgjohem unë nëse më duket sikur ka zhurmë, e bëj unë zhurmën, ju kërkoj ndjesë, nuk dëgjohem ndoshta. Ne dëgjohem, po erse dëgjohem. Panësia dhe pavarësia e radiotelevizionit shqiptar tashmë është një fakt i njohur kombëtarisht dhe ndërkombëtarisht. As një vërejtje nuk ka patur, as nga pozita dhe as nga opozita parlamentare dhe jo parlamentare për punën e radiotelevizionit. Gjithë aktiviteti politik në vënd, edhe pse në shumë raste situata politike ka qenë tejet e polarizuar dhe me tonet ndezura dhe tashpra, është pasqyruar me korektësi e profesionalizm. Arritjet e radiotelevizionit në këtë drejtim janë vlerësuar në raporte ndërkombëtare, duke hequr përfundimisht radiotelevizionin nga lista e njollave që kanë qenë në progres raportet që shoqërojnë rrugëtimin e Shqipërisë për Bashkimin Evropian. Unë jam i mendimit se kjo është një arritje e madhe jo vetëm e kolektivit dhe ekipit drejtues të radiotelevizionit, por është një arritje e madhe për gjithë klasën politike shqiptare me qëndrimin e deritanishëm në drejtim të radiotelevizionit. Sa është merite radiotelevizionit dhe bashkëpunëtorëve dhe monitorusve të tij ndërkombëtar, është edhe merite qeverisë, majorancës, por edhe opozitës, të cilat e kanë ndihmuar radiotelevizionin duke larguar atë nga retorika e agendave të tyre politike dhe duke ndihmuar kështu për krijimin e një institucioni të pavarur e të pamshëm, me cilin duhet që të mburremi të gjithë. Me kënaqësi ju raportoj se studime serioze ndërkombëtare kanë treguar se perceptimi i publikut shqiptar për pavarësinë e radiotelevizionit është shumë më i lartë se vendet e tjera të rajonit dhe të Evropës juglindore. Më pëlqen të sjell këtu edhe shifrat publikuara nga Fondacioni Konrad Adenauer për gjendjen e medjave publike në rajonin e Evropës juglindore.
63% e shqiptarve mendojnë se Radio Televizioni Shqiptar është shumë i rëndësishëm për demokracinë në vendin tonë, dhe 37% e shqiptarve mendojnë se Radio Televizioni Shqiptar është i pavarur nga influencat politike. Kjo shifër në Bosnjë-Hercegovinë është 8%, në Bullgari 16%, në Kroaci është 10%, në Kosovë 20%, në Moldavi 28%, në Maltëzi 15%, Maqedoni 24%, Rumani 34% dhe Serbi 15%. Si duket nga shifrat, Radio Televizioni Shqiptar qëndron në krye të gjithë medjave publik të këtij rajoni, duke bërë një kapërcim gjigant nga raportet e skaluarës, ku Radio Televizioni renditej ndër institucionet teje të politizuara, të njëanshme dhe armë mediatike e partisë në pushtetin e radhës për të sulmuar kundërshtarët politik. Si që theksova më lartë, kjo është një arritje e përbashkët jona dhe e juaja. Prandaj, është edhe detyra jone përbashkët që ta ruajmë e ta forcojmë këtë arritje të madhe. Pavarësia dhe pansia e radiotelevizionit ka sjellë në mënyrë të pashmangshme në rritjen e nivelit besimit publik të radiotelevizioni. Sot, ky institucion është në treg me dinjitet dhe si pas të njëjtit studim, gëzon një besim më të madhe të publiku se sa mediat private në vend, dhe njëkohësisht është media publike me besimin më të lartë publik në rajonin e Europës Jug-Lindore. Do të sjell krahasimin vetëm me dy mediat publike të rajonit, Bullgarinë dhe Kroacinë, që janë edhe vendet të Bashkimit Evropian pa u fokusuar të tjerët. Ndërsa 43% e shqiptarëve të pyetur kanë një besim të lartë dhe shumë të lartë te Radio Televizioni Shqiptar, në Bullgari kjo shifër është 24% dhe në Kroaci është 28%. Në të njëjtat nivele ose më të ulta qëndrojnë edhe të tjerët. Këto kanë sjellë në mënyrë të padiskutueshme një rritje të audiencës. E kemi theksuar edhe një herë se në vendin tonë nuk ka matje profesionale të audiencës dhe matjet ekzistuese janë të pavërteta dhe të sajuara. Këtë e vërtetoi edhe një raport i ekspertëve të Këshillit të Evropës, ekspertë marrë nga AMA, të cilët monitoruan matjen e audiencës në Shqipëri dhe arritën në përfundimi që ajo është irreale, jo shkencore dhe e sponsorizuar për qëllimet tjera. Por, ndërko, Radio Televizioni bënd testimet dhe matjet e vetat audiencës, të cilat edhe këto kanë një marrësht të madhë gabimi për shkak të shumë lëshmërisë të transmitimeve tona. Sot, Radio Televizioni transmiton në analog, në digital, DVB-T2, në satelit, në web, si dhe në OTT në platformën RTS Tani. Mjafton të them që në RTS Tani kemi një numër rekord shkarkimesh, rreth 400.000 në mobile dhe Smart TV, një shpërndarje anë mban globit kudo ku janë shqiptar dhe që vlerësohet me notën 4.5 nga platformat si Google me vlerësime nga më të mirat. Gjithashtu, ndiqemi në rrjetin e Alp Telekomit, Apkomit dhe në disa 10 kablor të vegjel të shpërndar anë kënd vendit. Përfundimet testimeve tona që e përsëris nuk janë shkencore, por duke përdorur të dhënët e kompanive kablore dhe IPTV janë që RTS 1 është televizioni tret më i ndjekur në vend, që vjen pas TV Klan dhe Top Channel, ndërsa platforma e plotë e kanaleve të RTS-s pa dyshim më e ndjekura në vend, më tepër se platforma digital, Tring dhe Klan. Ndërsa në radio besueshmëria është më e lartë se të gjitha radiot private në vend. Edhe dëgjueshmëria dhe ndjekshmëria është padyshim në vendin e parë dhe me shtrirjen më të gjerë. Dëshiroj të bëj një vështrim të shkurtër për mbledhës të paketës programore të RTS-s, paketë e cila hartohet me studime të hollësishme nga redaksit, diskutohet nga drejtoria e përgjithshme dhe njësit, kalon në konsultim në Këshillin e shikuesve dhe dëgjuesve dhe miratohet pas një diskutimi të gjatë në Këshillin drejtues të Radio Televizionit Shqiptar. Po, struktura programore e RTS-s është një dokument voluminoz me analize argumenta, me grup mosha dhe fasha orare, me problematike dhe raporte problematike është udhëzusi praktik i veprimtarisë së përditshme të RTS-s. RTS me tre kanale generaliste të profilizuara qartë mbulon me programe pothuajse të gjitha shtresat dhe interesat e dëgjuesve, duke filluar nga politika, ekonomia, kultura, lajmet, arti dhe krimtaria që e kanë vendin e tyre në kanalin e parë. Interesat e njerëzve me nevoja të veçanta. Ju lutem mbylleni se të kam mbaruar kohë, zoti Gjelin. Kam mbaruar kohë? Po. Po more, dakord, qofse ashtu.
Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen me cilët e ndoqët këto gjëra që thash, edhe jam I bindur që mendimet tuaja ne na shërbejnë edhe do na ndihmojnë për punën më të mirë të radio televizionit. Punë të mbarë. Faleminderit, zotëri.